Nga të dhënat e fundit për situatën pas vjedhjes së prokurorisë së Durrësit, mësues janë ndaluar dy persona dyshuar si autor të vjedhjes. Sipas burimeve të policisë së shtetit, me datën 24 maj, nga ana e specialistëve për krimin në komisariatin e policisë së shtetit në Durrës, është bërë ekzekutimi i urdhrave të ndalimit të prokurorisë për shtetasit Njaz Lena, 56 vjeç, banues të Durrës, roje private, i caktuar me shërbim në orarin kur janë vjedhur zyrat e prokurorisë. Artur Isa, 47 vjeç, banues të Sukthit e ri Durrës, me precedent penal të mëparshëm, dhe Besnik Bushi, 54 vjeç, banues të Durrës, edhe ky sipas policisë me precedent penal të mëparshëm. Dy shtetasit Artur Isa dhe Besnik Bushi, në bashkëpunim me njëri tjetrin, dyshohen si autor të vjedhjes së prokurorisë së Durrësit. Ata dyshohen se kanë hyrë në zyrat e prokurorisë dhe kanë vjedhur e dëmtuar dokumenta dhe kanë ndërhyrë në sistemin kompjuterik. Materialet i kaluan prokurisë rrethqësore të Durrësit për veprime të mëtejshme, për veprën penale, shpërdorimi detyrës në ngarkim të shtetasit Lena, si ndërhyrje në sistemet kompjuterike dhe zhdukje ose humbje e fashikullit në bashkëpunim në ngarkim të shtetasve Artur Isa dhe Besnik Bushi. Zyrat e prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Durrës u grabitën 2 natë më parë, një ngjarje pazakontë kjo që nuk kishte ndodhur as në kohrat kur kanë qenë vënë në dyshim ekzistenca e institucioneve të shtetit. Grabitja është konstatuar rreth 6:30 të mëngjesit nga vetë punonjësit e prokurisë. Pas verifikimeve të para, ka qenë vetë prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë në Durrës, e cila ka lëshuar edhe njoftimet e rastit për këtë ngjarje shumë të veçantë.